betejë ajon për të bërë bashkë me shqiptarët, për të garantuar që ligjit jetë një dhe i barabartë për gjithë, sa po ka njësur. Ashtu si qemi të bindur që rruga jon për të reformuar policinë e shtetit është në drejtimin e dur për të shërbyer qytetarëve dhe për të garantuar standardet më të larta të luftës kundër krimit dhe korrupsionit. Rruga jon për të modernizuar policinë e shtetit është në drejtimin e dur për të bërë gjithçka kemi mundësi që policia bashkë me qytetarët të garantojë më shumë siguri dhe mbi të gjitha një Shqipëri të drejtë. Ne jemi të bindur që puna që kemi bërë deri më sot në Ministrinë e Punëve të Brendshme, Policinë e Shtetit, për të shërbyer qytetarëve dhe për të rritur besimin e publikut tek policia e shtetit, sepse kjo është e vetmja mënyrë për të garantuar që bashkë me qytetarët Shqipëria të jetë më e drejtë. Ne jemi të bindur që jemi në rrugën e durë, ashtu siç jemi të bindur që kemi ende shumë përpara për të bërë. Rruga jonë në këtë drejtim ka pengesa sigurisht, ka vështirësi, ka sakrifica, por çdo pengesë, çdo vështirësi dhe çdo sakrificë është një konfirmim për rrugën e durë që kemi ndërmarr bashkë me qytetarët.